Olaf Scholzin këtu të vizitoj Sarajevën gjatë qëndrimit në Ballkan. Vendimi kancelare për të mos e vizituar Bosnjë-Hercegovinë nuk përputhet me politikën gjermane ndaj Ballkanit perëndimor, mendon Zorica Ilić. Ngadala i ndepërton përmes masave të qytetarëve të mbledhur në bashkëqarshi të Sarajevës. Bën me dorë, bën foto me fëmijët, u apërkëdhel kokën. Mediat lokale thonë se ata e kanë pritur qindra qytetarë në zemër të Sarajevës. Është gushti vitit 2021. Presidenti turk Erdogan është padyshim i lumtur me vizitën e tij në Bosnjë-Hercegovinë. Nga viti 2010 deri më sot ai e ka vizituar këtë vend 7 herë si kryeminist apo si president. Dhe me kënaqësi e mirë presin atje, siç tregojnë dhe regjistrimet televizive. Bosnjë-Hercegovina ka një vend të veçantë në zemrën e popullit ton, thotë presidenti turk gjatë vizitës. E me gjithë këto simpati në Bosnjë-Hercegovina, askush nuk ndërron për lëvizje masive drejt Turqisë, vendit të Erdoganit. Ata e preferojnë shumë më shpesh të ardhmen e tyre në një vend tjetër, në Gjermani. Kancelarja shumë veçare e vendit, Angela Merkel, bëri një vizitë lamtëmirë në Ballkanin Perëndimor vetëm 2 javë pas shëtitjes së Erdoganit në përbashkëqarshi. Por ajo e anashkaloi Sarajevën dhe shkoi në Beograd. Është vërtet që Merkel ishte iniciatore dhe një ndër mbështetësit më të forta të procesit të Berlinit. Është gjithashtu e vërtet se ajo dërgoi ish-ministrin e saj Christian Schmidt në postin e përfaqësuesit të lartë në Bosnjë-Hercegovinë, por edhe gjithashtu e vërtet se gjatë 16 viteve sa ishte në postin e kancelares, ajo ka bërë vetëm një vizitë zyrtare në Sarajevë. Emërimi Schmidtit si përfaqësues i lartë ishte një shenjë angazhimi të shtuar të Gjermanisë në Bosnjë-Hercegovinë. Rrjedhimisht edhe pryerjet janë të mëdha sikur edhe shpresat. E këto shpresa u shtuan pas ardhjes së qeverisë së re në Berlin në fund të vitit të kaluar. Por me sa duket angazhimi i qeverisë gjermane do të kishte qenë shumë më i ngadalshëm dhe shumë deklarativ, po të mos kishte ndodhur 24 shkurti dhe agresioni rus në Ukrainë. Trupat ruse në Ukrainë ja kujtuan Berlinit dhe kryeqyteteve të tjera të BE-s rrezikun e një lufte tjetër të përgjakshme që për ironi filloi 30 vjet më parë dhe që nuk mbaroi kurrë. Por që u shëndruan në një konflikt të ngrirë të rrezikshëm. Papritur në Berlin dhe në BE u kujtuan se megjithse Bosnjë-Hercegovina dhe Ballkani Perëndimor nuk janë vërtet të rëndësishëm për ta, këto vende janë ende aq të rëndësishme saqë nuk mund të lihen në ndikimin e plot rus. Dhe filloi angazhimi, ministrja e jashtme e Gjermanisë Analena Barbok, 2 javë pas fillimit të pushtimit rus, vizitoi vendet e Ballkanit Perëndimor. Stacioni i parë ishte më kompleksi, Sarajeva, pasoi vizita e ministres së mbrojtjes Kristin Lambrek, fillimisht në Sarajevë, pastaj në vendet e tjera. Disi paralelisht me këtë, koalicioni qeverisjes dërgoi një rezolutë për Bosnjë-Hercegovinën në procedurën parlamentare në Bundestag, e cila shkaktoi reagime të shumta në Bosnjë-Hercegovinë dhe vendet e tjera. A shkaktoi mosmarrveshje edhe në Kroaci, ku dy deputet të Bundestagut me origjinë dhe emra ballkanik u prezantuan në media si simbol i konceptave reciprokisht të kundërta me strukturën e Bosnjë-Hercegovinës. Ndërsa deputeti i SBD-s Adis Ahmetović, ndër të tjerë mbrojtë i Denë Milorad Dodi dhe Dragan Čović janë fajtorët kryesor për pengimin e vendit në rrugën e përparimit. Kolegu i tij Josip Juratović tha se në rezolutë bashkë me Dodikun dhe Čovićin duhet të përmendet si fajtor edhe Bakiri Izetbegović, por rezoluta dërguar në procedurë pa ndryshime që kërkoi Juratović. E burimet diplomatike në Berlin thonë se rezoluta do të miratohet dhe do të jetë një dokument jashtëzakonisht i rëndësishëm për të ardhmen e Bosnjë-Hercegovinës. Pse Scholzi nuk e viziton Sarajevën? Vendimi i kancelarit Olaf Scholz për të mos vizituar BE gjatë qëndrimit në Ballkanin Perëndimor nuk përshtatet me angazhimin e shtuar të Berlinit, të paktën në një nivel simbolik. Nëse Scholz mendon se duhet shmangur vizita përpara zgjedhjeve të përgjithshme në këtë vend, atëherë ky është gabim, sepse Bosnjë-Hercegovina do të jetë një fushë minuar për kancelarin edhe pas zgjedhjeve të tetorit. Ndaj 7 vjet pas qëndrimit të kancelares në Sarajevë do të kishte qenë mirë që këtë vend sërish të vizitojë një kancelar gjerman dhe të dërgojë një mesazh shumë të qartë në favor të një angazhimi për zgjidhjen e problemeve të vërteta në këtë vend. Nëse jo për shkak të Bosnjë-Hercegovinës, atëherë për shkak të situatës në shtëpinë e vet. Plani i vizitës do të duhej të ishte ky. Fillimisht Zagrebi dhe Beogradi e më pas dhe Sarajeva. Përndryshe, askush në Berlin nuk do të ketë të drejtë të komentojë për përshëndetjet e Erdoganit dhe bashkëqarshi apo flamurit rus në banja Luk, që për momentin është shumë e rrezikshme. Kancelari Scholz do të detyrohet të dëgjojë më pas fjalët, zoti Scholz, vetëm të mos bëhet tepër vonë.